Dubai po bëhet edhe një herë epiqendër e investimeve globale në sektorin e pasurive të paluajtshme, teksa kompania prestigjioze Binghatti organizoi Binghatti Property Show, një event i dedikuar për prezantimin e projekteve më të reja luksoze dhe mundësive fitimprurëse të tregut. Gjatë eventit, vizitorët patën mundësinë të njihen nga afër me projektet ikon të Binghattit, të cilat njihen për arkitekturën moderne, cilësinë e lartë ndërtimore dhe vlerësimin e vazhdueshëm në treg. Dubai vazhdon të tërheqë investitor nga e gjithë bota për disa arsye kyçe: rritje vazhdueshme e tregut të pasurive të paluajtshme, me kthim të lartë nga qira dhe rritja vlerës së pronës. Taksa zero mbi të ardhurat personale dhe qirat, duke e bërë qyteti një ndër tregjet më të favorshme financiarisht në botë, siguri maksimale dhe stabilitet politik, element që garanton rritje të qëndrueshme afatgjatë, infrastrukturë moderne dhe cilësi e lartë jetese që pozicionojnë Dubain si një nga qytetet më të zhvilluara globalisht, lehtësi për marrjen e rezidencës përmes investimeve në pasuri të paluajtshme. Shitësja dhe përfaqësuesja për Turqi dhe Ballkan, Denis Akagun, theksoi rëndësinë e këtij eventi dhe arsyet pse blerja një banese në Dubai është një vendim i mençur. Neden Dubai? Çünkü vergi yok. Kira gelirinden, satış kazancından sıfır vergi. Çünkü hızlı değer artışı var. Doğru projelerde yatırımcılar sadece 18-24 ayda %20 ile %40 arasında dolar bazlı prim gördü. Dubai është sot një nga tregjet më të sigurta dhe më fitimprurëse për investim. Çdo vit shohim rritje të kërkesës, rritje të qirave dhe vlerësim të vazhdueshëm të pronave. Për investitorët nga Turqia dhe Ballkani, kjo është një mundësi e artë për të zgjeruar portofolin e tyre me një treg stabil, të sigurt dhe me kthime shumë të larta. Binghatti ofron projekte premium me dizajn unik dhe kushte të shkëlqyera blerje. Tani është momenti ideal për të blerë në Dubai. Bugün yaptığınız yatırım teslim tarihinde çoğu zaman dolar bazında katlanmış oluyor. Binghatti Property Show jo vetëm që prezanton projektet luksoze, por u ofron investitorëve rajonal një derë të hapur drejt një tregu global të garantuar dhe tepër fitimprurës. Dubai vazhdon të mbetet destinacioni i parë për ata që kërkojnë siguri, stabilitet dhe përfitim maksimal nga investimet në pasuri të paluajtshme.